Unë përsa e bëra regjistrimin si deputet i Kuvendit Republikës Kosovës në legislaturën e 7 dhe uroj që të nashkoj mbare mirë të gjithve. Republika jonë është demokratike dhe parlamentare, pra Kuvendi është organi më i lartë legislativ e që besa edhe politik me qenë se asgjë e rëndësishme për shtetë ndërtimin tonë demokratik nuk mund të anashkaloj këtë organ, këtë tempull të demokracisë dhe të ligjvënjes. Unë një uroj edhe të gjithë deputetët e tjerë të cilët janë zgjedhur dhe dëshiroj që të bashkëpunojmë sa më shumë, të komunikojmë rregullisht për të mirën e shtetit, ku vendi është vendi në të cilën jemi bashkë, pavarësisht prej dallimeve partijake apo etnike, dhe gjithashtu është një vend në të cilin ne duhet t'ju dalim zot nevojave të qytetarëve, t'i respektojmë të drejtet e tyre, por njëkohësisht edhe t'i përmbushim premtimet tona. Po përpiqemi çdo ditë, madje ditë e natë me komunikime të rregullta që sa më parë të vim tek marrëveshja përfundimtare për koalicionin e ardhshëm qeverisës, në thelb, në qendër, në bosht të secilës marrëveshje, natyrisht ndodhet programi i përbashkët tashmë i harmonizuar, e të cilët do t'i bashkangjitet edhe ndarja e funksioneve, pozitave, përgjegjësive në ekzekutivin e ardhshëm. Pra, këto kontakte dhe takime po vazhdojnë, do të vazhdojnë për çdo ditë, mirë po takimi nuk duhet të jetë lajm duhet të jetë rezultati, kur t'i kemi ato, do t'ua tregojmë juve për të njoftuar opinionin. Do të kurti apo a keni takim sot me zotrin Mustafa, edhe çysh po e sheni? Për çdo ditë kemi takime. Tash kemi për çdo ditë takime. Edhe prej herës së fundit tu në kuvend kur e kishim takimin, jemi dakorduar që komunikimin ta kem shumë herë gjatë ditës, takimet të kemi të përditshme në mënyrë që sa më parë ta rrumbullaksojmë këtë marrëveshje të koalicionit qeverisës. Me këtë rast ne e dimë që tashmë kemi seancën e kuvendit për datën 24 dhjetor, pronandojnë vetëm 11 ditë. Mirëpo shpresoj e uroj që të mos i kemi të nevojshme 11 ditë që të arrim këtë marrëveshje aq shumë të dëshiruar prej nesh, e që besa dhe aq shumë të pritur nga publiku kosovar. A jeni ofër marrëveshjes? Gjithnjë më ofër jena, po kur ti kemi rezultatet konkrete, atëherë do të mund t'ju njoftoj. Nuk mund t'ju njoftoj tash. Çish po ishin këto greva, zoti Kurti, që janë të shëndetësisë, arsimit, në çka po ngjajnë këtu? Më vjen shumë keq që ndodhemi në këtë situatë. Ligji i ri për pagat pa të lënë njerëz të pakënaqur, mirë po tash edhe ata të cilët u patëngëzuar u bën të pakënaqur, veç se ne as si deputet sot, as si qeveri nesër, nuk mund të dalim përballë vendimit të gjykatës kushtetuese dhe jemi në pritje të aktgjykimit të gjykatës kushtetuese, me çrast të gjitha ato që do të thuhen aty do t'i adresojmë. Përndryshe, unë besoj që kemi nevojë për një projekt ligj të ri, pra që plotëson dhe ndryshon këtë aktualin në mënyrë që pabarazitë e ngelura të eliminohen. Le të mos harrojmë që edhe me këtë ligjin e ri të pagave, ta zëm shoferi, pozici krye parlamentarit e ka pagën më të lartë se drejtori shkollës. Andaj pabarazitë e ngelura janë të papranueshme dhe duhet të adresohen në një projekt ligj të ri për pagat, të plotësohet dhe të ndryshohet ky aktuali, e me çrast duhet të merren parasysh edhe ato që do të na i thotë gjykata kushtetuese me aktgjykimin përkatës. Faleminderit.